A për garderobit sillim sën. Godet. Veç kur tash ardh me një kisë. Çka e qetëson Norën pas nervozës? Ka shef me përqafni, edhe një fjallë të mirë. Do me thonë, është ajo, letë e pas në këtu për me qëtë Norën. A, Nora? Definitivisht po, se zakonisht nervozat të nga matmojën vonesat e benit, mos prezenca e benit, as kur fëmija ndë njerë jënë të smutë, kjo është pika nështë aku mas shumë të më bënë mu me dolja shta vetës, se qatë gjithë kohës, u fëmija smutë, jëmë qatë gjithë kohës vetë me ta, vetë e mjeku, vetë anej, masanej. E ka babin mamin tem, ose mamin e saj, së është vetë, në dy shtëpit, ku të që shkon, se mamin e ka vetëm në shtëpi, Nora, gjithmonë është e qashme, ose nëna e Norës, ose printemi. Mungesa e babit, se dikush është pranë me, po mungesa e babit nuk zavën të. E ko atë... E vërtit, po, dhe gjuftën pastaj kjo me ato kërkesa. Shpenzimi maj mazë që ka bë Nora? Shpenzon shumë, është kursimtare. Shumë ma mirë me që njënik. A për garderobit sillim sën. Godet, veç kur ta shoherë me një kisë. Si ti del paga, thot, i hargjova për 5 ditë. Shkun, e kanë. Garderob të fshinë kje. Do më thonë, me datën një del roka, datën 5... Ja, me të shtatin s'ka. S'ka, më. Ka i dhejt i veçanis me... Adi në tërthora zi me të regu që s'ka. Nora, është e vërtet. Devin dhe veç, po nuk jom qaq ekonomiste e mirë. Për garderob, hitë se dhe. A kështu i këtësën? Okej, do me thonë edhe kjo është super e sakt. Mirë, këto ishin pytjet për ty, Bene. Nuk ishin as pak vështira. Jo, së ishin me spec. Jo, kanë mujtë me qenë gogja matë vështira. Që shdën të mi bu. Jo. Këto janë, do me thonë, suazat normalitetit, dheri tash. Tash të shohen pytjet për Norën, se si janë. Puna e parë e Benit? Si profesor i edukatës fizike ose në klub Gjilani që ka qenë lojtar. Bene? Po, e vërtet. Do më thonë është super e vërtet. Po, super. Lojtar i Gjilanit, deri e kom lojtë futbol, edhe profesor, si kom diplomu, kom hyme një arë. I edukatës fizike, po. Futbolisti që nuk e duron as pak Bene. Nështë ta, s'pëti me thonë se duron as pak, po. Nështë ta Messi përshka që gjithmonë rival, Barcelona, Reali. Messi në su në urej. Jo, së mundës që dhe me dorës. Asë guzën ato me bu dikush që... Po, rivaliteti Messi, Ronaldo, gjithmonë kom kërku, Messi e boni këta... Hajde, ta shë Ronaldo. Edhe që ajna ka bu me dorës futbolin dhe ma shumë, jo veç mu, po krejt njerës në botë. Po prej futbolistave të Kosovës nërë, a kina e mërë me nadhonë? Që nuk e duron as pak që i shkojnë nërë. Ajo, tash, më keni zonë ngosht se nuk jom heqë aktive në pjesën e futbolit. Ani, bari, ka mujt me dëgjua të këtu në ejnë e emër kështu pri Benit? Jo, s'kisha me thonë, se tash pjesa dhe kur Benit është të i shqiqullojt, për shkakt analizës, unë gjatë gjithë kohën jom të umarë me fëmi, kështu që lojt futbolit nuk e mbarë me kur kom po.